Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka detyrimin ligjor për të garantuar të drejtën e votës të çdo zgjedhësi, përfshirë edhe personat me aftësi të kufizuara. Mjetet e posaçme votimi për personat me aftësi të kufizuara në shikim janë parashikuar për të mundësuar votimin e tyre në pavarësi dhe fshehtësi të plotë. KQZ u kërkon të gjithë komisionerëve të qendrave të votimit të lehtësojnë votimin për personat me aftësi të kufizuara. Vota jote vlen. Votoj me ti.